mbrojtje se Republikës Gjorgjis, trupëroja e nderi, për derë të arrestuar, dojë të arrestuar. Kënë trupëroja e nderi, Major Shuraj. Mirëdita të gjithëve. Jam shumë nderuar sot të mirëpres ministren e mbrojtjes Gjorgjisë, zonjën Tinatin Kidasheli edhe delegacionin që e shoqëron. I am very honored today to welcome the Defense Minister of Georgia, Ms. Tinatin Kidasheli, and the delegation accompanying her. Zonja ministre, ju falenderoj që u përgjigjët të testës time për të vizituar Tiranën. Jam e bindur që kjo vizitë, si çdo mundësi më shumë për të bashkëpunuar dhe bashkëbiseduar, forcon lidhjen dhe bashkëpunimin midis dy vendeve tona. I shpreha ministres Gjorgjane vlerësimin ton për kontributin që Gjorgjia jep si një vend kandidat për antarësimin e plot në NATO, kontribut që përkthehet në reforma të guximshme dhe pjesëmarrje aktive me trupa në operacionet NATO. Konfirmoj se Shqipëria ka mbështetur dhe do të mbështesë Gjorgjinë në rrugën e saj të integrimit euroatlantik. Gjithashtu, gjatë takimit, pata mundësinë të rikonfirmoj qëndrimin e qeverisë shqiptare, e cila ka kundërshtuar në vijimësi njohjen nga ana e Rusisë dhe disa vendeve të tjera të të ashtuquajturës pavarësi të vetë shpallur të Osetisë Jugut dhe Abkhazisë. Kjo është shkelje hapur e suverenitetit Gjorgjisë. Ndërkaq, e ftova zonjën Kidasheli të bëhet një zë më shumë në diplomacinë e vendit të saj pro-Kosovës.
Rikonsiderimi i qëndrimit Gjorgjisë për njohjen e pavarësisë Kosovës do të ishte një lajm i mirë për gjithë ne. Gjatë kësaj vizite patëm mundësinë të nënshkronim memorandumin e mirëkuptimit në fushën e mbrojtjes ndërmjet dy ministrive tona. Ky memorandum krijon bazën ligjore për intensifikimin e bashkëpunimit në të ardhmen. Jam e bindur se një ditë Gjorgjia do të plotësojë aspiratën e popullit të saj, duke qenë një partnere denjë dhe me të drejta të plota në aliancë. Lufta kundër terrorizmit, që cënon sot më shumë se kur sigurinë globale, kërkon të jemi bashkë në mbrojtje të vlerave më pozitive të njerëzimit. Edhe njëherë e falenderoj ministrën e mbrojtjes Gjorgjisë për vizitën dhe shpreh konsideratat e mia më të larta për punën e saj dhe institucionin që ajo përfaqëson. Ju falenderoj. Is it on? Yeah. Thank you very much. Thank you, Madam Minister, for hosting us here. Myself and my delegation, we are absolutely Faleminderit zonja ministre për mikpritjen, për takimin që kishim së bashku, për mikpritjen që është faqet për mua si ministre mbrojtjes, por edhe për delegacionit që kisha me vete. Jam shumë gëzuar që sot patëm një takim në vim të bashkëpunimit që kemi ndërtuar së bashku. Politics. At the same time, I cannot leave this building and this press conference without saying another words of thank you for a particular support that we are getting in Georgia's NATO cooperation and having an Albanian officer working for the core team. Në lidhje me bashkëpunimin dhe koordinimin e bashkëpunimit të vendeve të anëtare të NATO-s me Gjeorgjinë si vend kandidat, Shqipëria ka një oficer i cili është pjesë e këtij koordinimi dhe Shqipëria jep një kontribut shumë të vlerë dhe të çmuar që ky koordinim të shërbejë afrimit të Gjeorgjisë si vend kandidat për të bërë vend me të drejta officers being placed in Georgia, and obviously it does not go without notice, and we are extremely grateful. We live in difficult world. Ne përballemi me zgjidhje shumë të ndërlikuara të sigurisë, sulmet në Paris si dhe ngjarje të tjera që cënojnë sigurinë globale janë një shembull i tillë dhe jam shumë dakord që kjo kërkon bashkëpunim ndërmjet vendeve tona dhe sidomos mes vendeve anëtare të NATO-s dhe Gjorgjia shpreh dashurinë e saj për qenë pjesë e këtyre përpjekjeve të përbashkëta, përpjekje të cilat jam i sigurt që do të titej kalojnë dhe do të përballen në mënyrë suksesshme me këto challenges and all those difficulties. I believe we need each other. We need each other, especially these days. And there is nothing that can stand between us. So I believe that. Është natyrshme që ka shumë sfida dhe çështje për të cilat ne duhet të punojmë së bashku. Jam i sigurt që vullneti i mirë për të përballur me këto sfida dhe këto çështje do të bëjë që ne të gjejmë një rrugë të përbashkët, sepse jemi në të njëjtën anë të barrikadës dhe këto përpjekje të përbashkëta do të vazhdojnë edhe në të ardhmen. As one nation, as one coalition, as one group of partnership against all the challenges that we both face together in this 21st century's difficult world. So thank you once again, you and Merry Christmas to everybody, and Happy New Year with the coming holidays. Thank you, Minister. Faleminderit.